trenash, kom jetu pak në Klin, kom jetu në pjesë ndryshme, kom jetu pak Tiran, pak Durrës, pak Vienë, pak Budapest. Po, me gjitha ta, edhe Prishtina është vend që ja vlen mu jetu, edhe është vend që nëse viqigrim tash mu je i ndreqim edhe infrastrukturën, nuk ka krahasim Prishtina me qytetet tjera. I ka defektet e veta, po kemi rini, kemi jetë dinamike. Gjallëria dhe rinia e Prishtinës po më duket nuk është as kënd jetër, unë kom meq të hujt ndërkombëtar, diplomat, pushtarak, shërbys që vinë të misioneve. Me i thonë drejten pa tekst mesin për jetën e Prishtinës. Edhe për njerës, për njerës dhe i ka. Êshtë dhe një maj sigur, po ju siguroj që bile në rajon 100%. Ashtë i gjithmonë egziston e në i pjalli keq, por është dhe në shumë i sigur. Nuk kemi asë incidente, nuk kemi asë një loj elementi cili në turpnon në krasë shëqërive tjera evropiane. Edhe këta e përdori si argument edhe për viza, pse i mani Kosovën të izolium. Se në 2018 është konfirmu që jëmë plëcu kushtet për liberalizimin e vizave, ta është i u bon 4 vjetë pëhim për vitin e 5, Kosovë alas ka vizë. Dhe kjo është paftyrësi e Evropës, se vetëm ata din me bukështu. Edhe jo Evropës, se disa shtetet Evropës, të cilët janë komunista, janë socialista, janë kraj majte, që kanë bindjen e përbasht me Putinit. Por unë besoj shumë që në tarë më në afert, veç si mas gjitha gjasa, po përfundon edhe kë epilog. Po është të pandashme, 2022 dhe një popull, një disë Evropës me prit me orë në Dragodan. Për me apliku edhe nuk e ka të sigur, a e mërë asë mërë vizim, klos, po sa kostoja, sa dokumenti, sa raporti sigurisë, sa taksa, sa gjitha ato dhe me thonë dush me i përmbush, në fond, del një zyrtar aty në shalterë edhe ja refuzon e këtanë masë. Dohet me hek vizat që ne jemi ma civilizum se shumë shtete që i ka Evropë. I një shumë shtete, pej 2000-es këmurtuji më kone për shkolla, që dhe mos të shtetet post-komuniste, Bulgari, Qeki, Slovaki, Hungari, jemi shumë ma nalë se disa pej tyne. Ndërsa, ne jemi t'izolium, akoma do të në pritë në për portat të ambasada. Vë shpresoj që i përmerë fund kjo epilog, edhe kjo do të më shpërgjua si studio që ata me di që mos i orientoni Kosovën dika tjetër. Në vizioni janë është evropian, nëse ju nuk në adoni, në amonit izolium, atër ne do të me pa mundësin kam orientu. Kjo është përgjësi direkte e besë. Në fakt, unë e them gjithmonë të rritën trejat e Kosovës, nuk kanë me mujtë kur me e njohë vetën 100% dhe risot dalin edhe të shojnë pak edhe jashtë. Po, antek mira i ka dhe antek qia, po duhet me ndohë, duhet njështë me e pa realitetin e Evropës. Duhet me e pa që edhe në Evropë s'ka të pitë kuqë. Në me dhe në, si të shkoni i ri, e shë realitetin, e shë bodën, e shë gjithë shka në rënë. E shë që edhe në Austri ka rrugë pashtrume, e shë që edhe në Gjermani ka mbeturina, e shë që edhe në shtetë në Bruxelles, për shalë, mund tjetë në e defekt në administrem. Gjitha këto, edhe kur këtë e në Kosovë, të një tje bëni i krasimorë. Po, gjithmonë, rinia janë e ka se kur ti, kur del jashtë, për shalë, atje gjithë shka është perfekt, parajsë. Jo, nuk është qështu, dhe me thonë atje posë punove, je i marum, edhe shumë shtire kjetë, ndoshtë adhe me një rogë me mbjetu, nëse ishe një vlazni tonë që vintash i diasporës, një pjesë të ty në njën brezit të retë, dhe me thonë asit dyti nuk janë njën brezit të retë, kanë punu me vite, për me ardhë me një makine me i shpenzu do mjetë, që shumë mirë bojnë që vinë,